banorë të nacionalitetit sërb, dhe në dikë një të duhet jemi kujdesim, sepse në një kohë kryetari Parlamentit Republikës Kosovës, thëtë sepse keni kujdesim se duhet asilin sërbin në Republikën e Kosovës, e kam fjallem për zotin Veseli, dhe ne edhe me këtë kryeministër dhe në zgjedhje tjera me qoftë ky kryeministër apo kryeministri tjetër, duhet jemi të vetëdijshëm, duhet jemi të vigjilent në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se po edhe u futëm luftë, të mos humbim territor apo të mos kemi ndonjë instalim të forcave, qoftë ato policore apo ushtarake, të Serbisë në Republikën e Kosovës. Veriu i Kosovës apo Republika Srpska është projekti i Vučić, sepse vazhdimisht, domethënë sa herë mundohet të destabilizojnë veriun e Kosovës, duket se pastaj kërkojnë favore, avantazhe apo shpalosin teza për ndarjen në Republikën Srpska. Si shtet agresor. Normal që çdo herë në kartën e tij, qoftë ato diplomatike, qoftë ato ushtarake dhe sigurisë, dhe ne duhet kemi të jemi të vetëdijshëm, forca e vetme që diplomacia dhe politika në Republikën e Serbisë të ketë sukses është vetëm ushtria. Nëse ushtria dobësohet, nëse ushtria kontrollohet, atëherë politika dhe diplomacia serbe nuk ka asnjë vlerë. Dhe në këtë rast, Vučić ose Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, me gjithë kabinetin e tij dhe si zoti Bilalli që tregon se kanë një strategji shekullore, krijojnë votra kriza, krijojnë votra të rrezikshmërisë. Dhe për këtë arsye thash, kryeministri i Republikës së Kosovës foli për Kosovë, jo për Maqedoninë, sepse ne e pam që në Maqedoni nuk kanë qenë vigjilent dhe ja kanë dhënë mundësinë një personi i cili e mbështet pa rezervë presidentin Vučić. Kemi pas edhe një shqiptar tjetër që ka dhënë mbështetje dhe ka pas territor, ka fituar Aleksandar Vučić në Malin e Zi, dhe kemi për shembull Dodik që është në Republikën Srpska. Dhe janë katër vende, katër regione ku Aleksandar Vučić e rrezikon me destabilizu Ballkanin Perëndimor. Çka është rrezikimi i destabilizimit të Ballkanit Perëndimor në aspektin kriminologjik? Janë faktor të jashtëm, është faktori ideopolitik dhe faktori ekonomik. Nëse ne sot kryeministri i Republikës Kosovës, ministrat, drejtorat e qoftë policisë apo ministrat e mbrojtjes, shfaqin luftë se do të ketë luftë në Republikën e Kosovës, tini të bindur që ne kemi pas probleme faktorët jashtëm, faktorën ekonomik, apo nuk do të kemi investimin në Republikën e Kosovës. Nuk do të thotë që ne duhet të frigohemi, se ne kemi forcën e sigurisë të Kosovës, kemi policinë e Kosovës, kemi njerëz që kanë kontribuar për Republikën e Kosovës, nuk frigohen banorët e Republikës së Kosovës, por frigohen ata që do të vinë me investuar. Për të investuar, ekonomia, për çështën e ekonomisë, po. Profesorin, vështë të aplesoj të aja deklarata e Vučićit në Veldvuhës Zvicrane, që do të thotë aj parashe që do të jenë të rrezik shumë të rekatë mujtë. Ka fjallin në aspektin global, si pas deklaratës ti. Por janë dy momente interesante. Vučići dhe Perëndimi ka mujtë me përcjell këtë, si thonë gjermant me zorge, me kujdes, këtë deklarati. Arsyja është sepse këmë mund të ketë nëj zonë të dëgjuar në Kremlin. Mund të jetë. Por unë besoj dhe e dyta është një blof. Do thotë, kjo mundësi mund të ekzistoj, por edhe të ajo se ku, a mund të ketë një, thamë një përleshje. Se Ukrajina është përleshje, do thotë, Perëndim Rusi, aja më është qashtja vetëm që djetë, por gjitha këto deklarata kanë përsunim që Serbia tjetë akter në politiken regionale, mirë po në momente caktura edhe të angrizërin, po edhe të ullëzërin. Zërin e ullin djetë Perëndimort, mirë po angrizërin kur Perëndimort kanë të loshe, dhe thëtë edhe qashtja me Brixin, tash që do të bëhatë në Kazan në grupimin e vendeve të Brixit, kjo luni politik me zanës kryeministrin që mund të adërgojë atje. Por e gjitha kjo, po du me dhe që deklarata e... Gjena alarmi në politikën e brëndshme, sa herë do të bëjnë në i marveshja, po të lëshoj diçka në Bruxelles. I falenderoj shumë që ishtë sot me ne. Falenderoj dhe knasije. Shkëputëm për një anësirë publicitare.